Marius, ke tentuar të jesh pjesë e programeve të humorit dhe sa të kanë mbështetur? Faktikisht kshu ka nisur, sepse unë mora pjesë në audicion, kisha bërë audicionin në një program humori, që s'dua ta përmend si emër, sepse normalisht nuk besoj se është vendi duhur, apo, po që dhe më thonë, ishte ajo refuzimi, apo një pretekst, gjë që dhe sot se kam kuptu pretekstin, sepse nuk u pranova, po që mi preu krahët me kuptimin e fjales, dhe normalisht për mos të dërzuar dhe për mos të hequr dorë, e tentova ta shpreh talentin tim në rrjetet sociale. Mund ta themi emrin e programit, apo nuk do ta përmendësh fare? Nëse për ju nuk është problem, unë mund të them, mendoj mos është problem për ju. Jo, nuk është fare problem për ne. Kam qenë tek Portokallia për para disa vitesh, dhe më thonë për fjallë në vitin 2018, më zga bëj.